Muskujt, kush janë muskujt? Muskujt janë qëta njerëz të fort. Cilët janë ata? Qëta që i kanë miliona, qëta që i kanë privatizu gjithçka, qëta që kanë Na kena emrat për veshë. Qëta, po s'kënë janë shumë ai pranverë. Cilët? Qëta që janë shku në opozitë. E krejt me muskujt e Jo, kanë jo ata. krejt, një pjesë e tyne në prapa skenë. Qyre? Për që- Lidheni për me që kanë kuvendin, po qeveris? fillon seanca, Kurti është aty, në fakt po e shoh Glauk Konjufcën, zëvendës kryeministrin, nuk po e shoh kryeministrin Albin Kurti, që i bie që do të kemi vetëm konstatim se... Marrëveshje. Kush? Kurti me siguri. Që janë të për përgatitur? mirë është i A kemi zë nga kuvendi, ju lutem? Sa në fiktuj. Të paktën të atmosferë të kemi, ja. Më mbani me pamje, Maru atmosferë krejt të kemi. ditën, Më mbani me pamje. Çka ka marru? Se mund të komentojmë një derisa të fillojmë. Çka ka marru? Se mund të komentojmë një derisa të fillojmë. edhe apet janë rrike. 78 shkoj, edhe me 15 votat LDK-s. Ja, presidenti S'ka, s'kish me s'piko, zgjedh. dhe zanë s'piko, të 10 vota, se mi pas të 10 vota e ke.